Të nderuar anëtar dhe delegat të Kuvendit të 8 zgjedhor të AAK-s dega në Ferizaj. Të nderuar të pranishëm, më lejoni që në emrin tim dhe në emrin tuaj të përshëndes kryetarin e AAK-s, njëherët kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotri Ramush Haradinaj. Përshëndetja dhe për kryetarin e degës së AAK-s në Ferizaj, njëherët zëvendës ministrin e zhvillimit ekonomik, zotri Gjaved Zariqe. Falinderit për prezencën tuaj, i nderuar zotri Driton Bardhece. Kryetari i AAK-s. Po ashtu, falinderit sekretari ekzekutiv i AAK-s, njëherët zëvendës ministri i punës si dhe mirëqenies sociale, zotri Lulzem Lece. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotri, AAK gjatë rrugtimit të gjatë politik ka përjetuar sfida dhe përpjekje të shumta për të realizuar objektivat e platformës së saj qeverisëse në shërbim të qytetarëve dhe qytetit të Ferizajt. Meritor që sot Ferizaj është pjesë e institucioneve qeverisëse në nivel lokal dhe qendror me qëllim të krijimit të hapësirës dhe perspektivës për të rinjët e Ferizajt dhe të Kosovës, për sjelljen e projekteve dhe investimeve të rëndësishme në qytetin e Ferizajt, është kryetari i degës, zotri Gjaved Zariqe. E lusim për një fjalë përshëndetëse. Të nderuar delegat të Kuvendit të 8 zgjedhor të rinisë së Aleancës për Armërinë e Kosovës dega në Ferizaj, të nderuar të pranishëm, më lejoni që në emrin tuaj dhe në emrin tim personal të përshëndes kryetarin e Aleancës për Armërinë e Kosovës, njëherët kryeministrin e Republikës Kosovës, zotin Ramush Haradinaj. Gjithashtu përshëndes sekretarin e Partisë Aleancës për Armërinë e Kosovës, zotin Lulzim Leci, kryetarin e rinisë së Aleancës për Armërinë e Kosovës, zotin Driton Bardheci, gjithashtu antarët e kryesisë së degës në Ferizaj, drejtarët e drejtorive komunale, drejtarët e drejtorive të ndërmarrjeve publike, si dhe gjithë strukturat e Aleancës për Armërinë e Kosovës. Të nderuar delegat të Kuvendit të 8 zgjedhor, Aleanca për Armërinë e Kosovës, si parti institucionaliste dhe shtet ndërtuese, tani më po dëshmohet për ditë më shumë se ka qëndosht më herët jetë në qeverisje, se është dasht më herët të ndërtohen institucionet ashtu siç duhet ndërtuar shteti, dhe puna e palosme e kryeministrit që po bën në vazhdimsi për çdo ditë, për një vit qeverisje ka arritë të bëjë ndryshime të mëdha dhe të merë vendime jashtëzakonisht të mëdha dhe të rëndësishme për Republikën. Dëshmia më e mirë se kryeministri është duke punuar
të organizimit të luftës, tani duhet të kemë njerëz të punës, të cilët do të angazhohen me punën dhe kontributin e tyre për ndërtimin dhe forcimin e institucioneve shtetërore të Republikës Kosovës. Dëshmia më e mirë që pas lufte duhet punohet në këtë drejtim për ndërtimin e shtetit është lideri ynë, lideri i Aleancës për Arminë e Kosovës, zoti Ramush Haradinaj, në drejtimin e të cilit është arrit liria, po ndërtohet shteti dhe po forcohen institucionet e shtetit tonë. Guximi dhe angazhimi në këtë drejtim nuk ka munguar asnjëherë, por mundësia i është dhënë kryetarit tonë, pra liderit të Aleancës dhe Aleancës të qeverisë, që një vit të këndej dhe për një vit janë marrë aq shumë vendime të rëndësishme për Republikën e Kosovës sa nuk janë marrë me dekada. Unë nuk do të hyj të numëroj, sepse kem kryeministrin këtu dhe sigurisht që në fjalën e vet do të na tregoj se sa vendime të rëndësishme janë marrë, por e di që për një vit në Republikën e Kosovës nuk ka ndodhur siç ka ndodhur më herët të ndalet rryma dhe të ngritet çmimi i rrymës. Përkushtimi i kryeministrit që të bëjë shpërndacimin e pronave dhe mos të ketë mungesë të energjisë, vërtet ka qenë një vendim jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe ka treguar sukses se ka mund të ndodhë edhe më herët, por nuk ka pas interesim. Shëndrimi i poligoneve ushtarake që kanë qenë në Kosovë në zona ekonomike, sidomos zona ekonomike në Prizren, nënkupton që kryeministri është i përkushtuar për zhvillim ekonomik, për krijimin e vendeve të reja të punës, sidomos për ju zonja dhe zotëri të rinj të komunës së Ferizajit dhe të Kosovës në përgjithësi. Pa i numëru të gjitha, dua të ndalem te vendimi i fundit i qeverisë Republikës Kosovës që e ka marrë zoti Ramush Haradinaj si kryetari i qeverisë, respektivisht kryeministri i vendit, krijimi i ushtrisë së Republikës Kosovës që nënkupton krijimin e institucioneve të sigurisë së shtetit pa të cilat nuk mund të ketë shtet. Prandaj e falenderojmë kryeministrin për punën që bën për çdo ditë dhe për ndryshimet që sjell në interes të zhvillimit të shtetit, po edhe në interes të qytetarëve në përgjithësi për një jetë më të mirë, për hapje të vendeve të reja të punës dhe për një mirëqenie për të gjithë. Pra, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës po tregohet si lidere e vendimmarrjeve dhe dëshmia më e mirë është lideri jonë, zoti Ramush Haradinaj. Juve, delegat, ju uroj punë të mbarë me dëshirën që të zgjidhni më të mirët për të udhëhequr me rinin e Aleancës me Ferizaj dhe me gjërë. Ju prim të mbara dhe inshallah me suksese. Faleminderit. Rinia e AAK-së po e dëshmon çdo ditë më shumë se është pjesë e proceseve vendimarrëse në subjektin ton politik. Dhe për këtë falenderojmë kryetarin e AAK-së, zotëri Dritan Bardheci. E ftojmë për një fjalë raste. Nderuar kryeministër i Republikës së Kosovës, njëherët lideri i Aleancës, zotëri Ramush Haradinaj. Nderuar kryetar i degës së Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës në Ferizaj, zëvendës ministër i zhvillimit ekonomik, zotëri Xhavid Zariçi. Nderuar sekretar ekzekutiv i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, zotëri Lulzim Leci. Të nderuar delegat të Kuvendit të 8 zgjedhor të Aleancës së të rinjve të Kosovës, dekan e Ferizaj dhe të gjithë ju të rinj të pranishëm.
Kam nderin sot që ndodhem në mesin tuaj, në veçanti në mesin e të rinjve të mrekullueshëm të Ferizajit që janë model për gjithë rininë e Kosovës. Rinia si shpresë e së ardhmës duhet të kërkoj përkrahjen dhe rëndësinë e merituar, e cila aprovohet shumë shpejt kur je pjesë e një projekti politik të aleancës për ardhmërinë e Kosovës. Besoj që të gjithë ne kemi luftuar ta shohim aleancën në këtë pozitë sot, dhe ne duhet të jemi të kënaqur më shumë se kur më parë. Antarësimet e reja, aderimet e reja dhe vullneti qytetarëve për të bashkuar në aleancë na dhurojnë energji të re të përballojmë sfidat tona në punë. Puna e palodhshme e kryeministrit Haradinaj po le gjurmë në historinë e re të Kosovës. Andaj edhe secili prej nesh duhet të lartësoj punën e kryeministrit tonë Ramush Haradinaj. Shpesh aleancës nuk i është dhëruar trajtimi merituar apo nuk e kanë kuptuar qartë vizionin e liderit tonë, vizionin e partisë politike të aleancës. Për të gjithë ata ne e kemi një përgjigje. U themi, sikur që thot lideri jonë Ramush Haradinaj, që vlera jonë e parë është që ne jemi shqiptar, por vlerë të dy që ne e llogarisim është që jemi aleancë. Të rinjët sot kërkojnë një model të ri, kërkojnë një rrugë të re, një rrugë e cila ofron shpresë, ofron punë, zhvillim dhe integrim. Dhe kjo rrugë nis pikërisht me rinin në krye të punëve të vendit. Kjo rrugë nis pikërisht me pjesëmarrjen sa më të madhe të të rinjve në politikbërin e Kosovës. Kjo arrihet vetëm me bashkëpunimin ton të vazhdueshëm në çdo etapë. Unë ju falenderoj për pjesëmarrjen dhe ju uroj një kuvend të suksesshëm. Ju falenderoj. Faleminderit shumë zotëri Drejtpërdrejt për fjalimin e dhënë, edhe pse në moshë të re suksese të mëdha. Të nderuar delegat të Kuvendit zgjedhor të AAK-së në Ferizaj. AAK tashmë është dëshmuar si subjekt politik i cili në vete përmban vlera të larta, kombëtare, institucionale dhe qeverisëse. Dhe këtë falë për kushtimit, punës dhe parimeve të larta njerëzore dhe kombëtare, të cilat i mbart lideri jonë, si dhe kryeministri i Republikës së Kosovës, zotëri Ramush Haradinaj. Jemi me fat që jetojmë në epokën e këtij lideri të madh kombëtar, i cili dha shumë nga vetja dhe familja e tij, që sot neve të gëzojmë mundësinë për të jetuar të lirë, për të shkolluar e studiuar, për të punuar e për të bërit biznes. Mundësinë që të kemi perspektivë, si dhe mundësinë e parabartë si të rinjët e të gjitha vendeve të zhvilluara evropiane. Zonja dhe zotri, kam nderin dhe privilegjin të ftoj para jush për një fjalë përshëndetje të këtij kuvendi zgjedhor, zotri Ramush Haradinaj. Nisë e gjojnë, Ferizaj. Po më doket kryetar Gjavit si në West Point. Këtë të tri të mirë. Bravo ju kot, bravo, urime. Edhe nderum i zoti shpish në Ferizaj, kryetari jonë, Gjavit Zariqi, një hetë zëvendësministri i zhvillimit ekonomik, nderum kolegë kryeshërisë qendrore, zoti Lulzim Leshi, një kryeshërisë zëvendësministri i punës dhe mirëqenies sociale, kryetari i Aleancës Trive, Drejtpërdrejt, kolegë tjerë, gjithë ju përshëndes. Po mas shumëti, dashur tri, edhe për ju shoh shumë, është një nderi posaçëm pra
me qenë përballë juve. Ju falenderoj shumë për ardhmën sot për këtë prezent. Sa jam të përshëndetit, lejani me i përshëndet me kujdes edhe zonës Sinavere Rysha, ish-ministër, pra që në është bashku, falenderoj shumë. Pastaj, zotëri Fadil Rexhepin edhe paton Haxhi Saliun. Falenderoj shumë. Une dëshiroj me ju thonë pak fjalë se sot jemi në kuvend zgjedhor e dikush nga jo që ju e dini se me sa mora vesh një kandidate e keni do të merr besimin e ju me udhëheq e unë jam shumë i gëzuar që rinia e Ferizaj ka kaq vetë besim vetë edhe po don me sukses me i marrë përgjithësi, po do t'i veçoj do fjalë për Ferizajin e do fjalë për Kosovën që mendoj që janë më rëndësi, po fillimisht po duhet edhe i herë më u kthyte i zoti shtëpisë të Xhaviti me falenderue për besimin që ka shpreh në këtë projekt, se ky është projekt politik i yni për bashkët, për angazhimin e tij të madh, dhe i falenderoj gjithë aktivistët e tjerë, gjithë kolegët e tjerë, Degës Ferizajt për këtë besim, për këtë angazhim, se nuk është i lehtë angazhimi politik në projektin politik, nuk është sfidues në shumicën e kohës. Sa i përket Ferizajt, shiqoni, unë e di që Ferizaj është një po tham ashtu një promotor ekonomik i vendit tonë. Edhe ju siguroj që e kom përjetuar edhe vetë gjatë çakullimit të tej. Mendoj se ato fillet e para pas luftës, kur ai shenci si përmars ndjenja e njerëzve me punu, me xhavnu, po e quaj ashtu, me një herë hetu këtu te ju. Edhe gjithkohën e kom hetu këtë fuqi njerëzve të juj. Kur kam vizitu Bonsilin, po ashtu kom pa atje plot njerëz tonë punë shumë. Shumë i që atyne kanë marrë një pagë korrekt, më të madhe se mesatarën e Kosovës, pastaj gjithë ato aktivitete ekonomike e me radhë, po në një farë mënyre Ferizaj e kanë zonë hapin në ekonomi, edhe është mirë. Pse e fillova kështu? Domthonë unë gjithë herë kam ditë rëndësinë e Ferizajt, ju siguroj. Asnjë herë se kam pa Ferizajin që një qytet dikun. Po kam kuptuar se e ka peshën e vet. Mirë po, si me i dhonë Ferizajt atë që i takon, si me i dhonë projektet, si me i dhonë mundësinë, si me i dhonë investimet, si me i dhonë njerëzve të Ferizajs angazhimin, pra me i bë pjesëmarrës në ato që ndodh. Kjo ka qenë sfida jone edhe është edhe sot sfida jone për bashkë. E du ta vazhdojmë bashkë. Keni si përmas shumë zot. Unë i kam taku plot prej tyne. E veçoj njerin, edhe mos u friksoni kur me i përmend si përmarrësit. Për shkak se në Amerikë për shembull, që është një botë shumë e zhvilluar, ai që pagun shumë ta tema, ai që çel vende të punës, ai që bën shumë çarkullim e çmuin. Unë për shembull e përmendi zotin Ibrahim Buçaliu. Është një burr i respektuar, por është një sipërmarrës i respektuar. Keni plot tjerë, lista është e gatë, nuk po hyj gjithë me i thonë. Pse po du me thonë? Është taksapagues i madh. Pra, në Ferizaj shtin aq shumë pare në buxhetin e Kosovës, nëse i mbledh shifrat, ju befasohet sa shumë kontriboni për pagat e pushtetarëve, të mësuesve, të mjekëve, policëve, të ushtarëve, të administratës, gjarfikse, gjithë kujt tjetër. Duke qenë kështu, duhet mja kthy pra Ferizajt investimin. Tani, Ferizaj nuk po mbetet më qytet i një rajoni dikun, po bëhet kryeqendër e rajonit vet, rasti i spitalit. Nuk është projekt i vogël, është spitali i Ferizajt, është spital rajonal më, jo veç për nevojat e Ferizajt, po është më shumë. Është projekt i madh, është investim i madh, janë shumë pare, po i kthehen Ferizajt. Edhe ajo është edhe vendet punës besoni, po është edhe shumë respekt për qytetarin e këtij vendi, për secilin pacient, qoftë fëmijë, qoftë i rritur, qoftë i moshuar. Po besoj edhe të rajonit, bashkimi i qytetit, shiqoni, e kurudhat kanë lidh popull, kanë lidh vende, kanë lidh njerëz, ekonomi, kultura. Ndërsa te ju nuk kanë darë. Ne duhet të veprojmë këtë tim. Projekti i bashkimit të qytetit, edhe me këtë nënkalimin, po edhe çvendosja dikur, janë reale, pra nuk janë projekte imagjinare, kanë me ndodhur. Ne kemi edhe disa projekte tjera, kemi një projekt shumë madh para vetes, është vështirë me realizu, është projekti i ujëmbledhjes Lepenci, i liçenit Lepenci. E dim që është shumë i shtrejtë, është disa qindra milion. Pra, është rrezik me thonë po e bojnë.
Po ju siguroj që kemi mu interesu me gjithë një formull të financimit tip projekti, e kam thënë edhe para do dite. E di se ka shumë njerëz zot në Ferizaj, kuadër zot, që kanë kry shkolla këtu e jashtë, që mujnë me kry gjitha punë të këtij vendi. Do të punojmë bashkë me kryetarin, me ju, që marrën shprehje këta njerëz zot, kuadri i Ferizaj. Sa i përket Kosovës, pak fjalë. Në Kosovë, në një farë mënyrë, këti kemi marrë rregulloret e UNMIK-ut, që shi ka shkru UNMIK-u dhe në 2008, që jemi bo shtet, vetëm ja kemi ndru emrin, i kemi qyt ligje e i kemi votu. Pra, rregulloret e UNMIK-ut. Kër e ko marrë qeverisjen, i kemi hy disa ligjeve bazë. Dhe legjislacioni i Kosovës nuk është moj i përkthym, i marrën, po është buron për nesh. Kodi penal, kodi procedurës penale, ligje tjera, janë ligje bazike të vendit tonë. Ajo është drejta një shteti, ajo shteti. I kem punue në kujdesin më të madh. Edhe mendimin e ekspertëve amerikan, evropian e gjithë. Kem punu plot ligje tjera me rëndësi, ata për kryeqytetin, plot, po me qenë të ligjet, po vazhdoj pra deri te të fundit, ligji për FSK-n, ligji për shërbimin FSK, ligji për Ministrinë e Mbrojtjes. Me një fjalë. Po dëgjoj ka një herë fjalë se nuk kanë faj populli e njerëz, nuk e mësuar nështë edhe më gëzu, nuk besojnë. Nuk kanë faj ligjet vjetë. Po ju siguroj, mandati i ushtrisë tonë është i plot dhe nuk ka dallim për mandatit cilë është ushtri të shteteve sovrane. Pra nuk ka asë një mungesë. Çdo e drejt e një ushtrie që ekziston e ka FSK-ja. Ja kemi dhanë këtë mandat. Çka është me rëndësi, e kemi fitu besimin për këtë punë që po e bojmë, për pjekurin që po të regojmë, për seriozitetin që po të regojmë, talatëve tonë. Pra, shifne, puna e mire FSK-s, respektimi i komuniteteve etnike, e kemi fitu besimin e të sërbëve të Kosovës. Ka 33 sërbë që në pjesëtarë të FSK-s. Ka tjerë që po dojnë më bo, besoni. Edhe pëse për ju bojnë presion, do përëqojnë, do tjerë po dojnë prapë më bo. Do të rritet për 2000. Shpesoj që në njëni për ju, do të bohi ushtarë oficer, kadet. Po rritet ushtria, e kem fitu beshimin e njerëzve të venit, edhe i falenderoj gjithë ata që kanë punu në FSK, për i komandantët tjerë, po veçanërisht i falenderoj dhe natën edhe mishton që na kanë ndihmuar. Me këtë po du me thonë që ushtria jonë e ka besimin e vetë vetës, popullit vetë, por e kemi fitu besimin e alatëve tonë, që është shumë me rëndësi. Pra, ushtria jonë bohet me besimin e plot të alatëve Kosovës, si keni ndëgju qëndrimet e tyre, edhe i falenderojmë për ndihmën që na kanë dhënë deri sot, me fitu paqen, me mbajt paqen, po dhe për ndihmën që po na japin sot mu aftësu. Jo vetëm ne me qenë paqe, po me mujt na me ndihmu paqen në botë, në rajonën botë. S'po ju muaj ma gjatë në ushtri, po muj me ju thonë urime, e sukses tema tjera. Te investimet në ekonomi. Si qëni, na jemi knaqë me do projektet vogla. Edhe që janë shumë mira, sa do investim, sa do i vogla. Po një investim në energji, 1.3 miliard dollar amerikan, për cilin besoj po e marim për pjek për krahjen e të OPIG-ut. OPIG-u është që qënë shtetëror, pra pare e shtetit Amerikës, pare Amerikës. Edhe nëse përkrahet, ky investim 1.3 miliard dollar e zblokon ekonomin tonë. Nuk po flasim mo për ekonomit njajtë. Nëse bugjeti ju në mëna një viti është krejt 2.3 për këtë vetë që po vjen, e nëse kemi investim 1.3 në 3 vetët që vinë, pra shifme që ka do me thonë, qëfar ndryshimi do të ndohë në ekonomin tonë, edhe qëfar aspektes tjera, nësa aspekte tjera do të ndikon tjetës tonë. Çdo gjë do të jetë ndryshë në ekonomin tonë, vendin tonë. E kemi fitu këtë besim, janë thellë i bindur që investimi në energji do të ndohë. Aty muaj shumë gjatë duke folë, po ju siguroj që liberalizimi vizav nuk është projekti dështu. Edhe këtu e kuptoj, plot njerëz kanë pritë qatë gjatë, kanë fillu ka herë nësa e humbin shprehjen a besimin, po nuk është ashtu. E kanë zhvillu një takim tepër të mirë me kryeministin e Hollandës, Mark Rutte. Kemi folë me ta, kujdesëm, kemi kalu shumë mirë.
Jemi në komunikim me Gjerman, që shëshini, e kishim një aktivitet shkëlqyshëm për transformimin e kampit ushtarak në kamp ekonomik, në park investim. Plot procese, pra, që dikush për i paraqet me skepticizm, nuk janë ashtu. Po nas duhet që të popli me bo hopa, pa e këqy lumin. Na do punojmë me kujdes. Po ne shënojmë me marë vendimin për liberalizim vizave në këtë vit, para funit vitit, pa nuk po shënojmë për vitet që vinë. Është për tash e kemi këtë drejt. Jemi në kujdes, do të punojmë me Francë, do të punojmë me vene tjera, e dim që ka skepticizm, e dim që jo tonë, e dim që është gjendja me ne, po s'ka ma kur kush për i Kosove nuk shkon me lyp azil ma në Evropë. Nuk mos të fiksohet kur kush, hiç. Janë qytetarë, janë partnerë, po s'ka ma azil. Shkojnë nëse gjojnë punë dhe punojnë, edhe tash po punojnë njerëz, ka vizat punë, po s'kon kush azil ma. As nuk shko kush me bo krim, pra është vepdimi më i drejt që du të me bo Evropa. Edhe unë besoj që ka me ndohë, pra jemi duke punu, jemi kujdes. Nëse boha antar të Interpolit, ose si OKB-ja e policisë, ose si NATO-ja e ushtërive ku po shënojmë mu bo, shpresoj që bohën me i zetë nëntor, është votimi, pra, është në Dubai, ka dhe plët tema tjera të mënashme, nuk du mi munu ma shumë. Ju siguraj që me seriositetin më të madhe, me fokusimin më të madhe, me saktësinë më të madhe, jemi duke i kry punët e venit tonë. Për plot për këtyre punëve, nuk flasim. Pra është një farë regulli, derisa ndodhin punë, janë dy palë, ka konfidencialitet, janë edhe dana konfidenciale profesionale, nuk zbulohen dhe. Por Kosova është duke esë me një ritëm ndryshe nga e kalumja. Nuk jemi Kosova gjys populli, a gjys shtetja, 3 shtet, por jemi shtet si çdo njoni tjetër. Shteti që edhe ushtrinë e ka, por ati nuk i mungon diçka. S'dim çka i mungon më, e këtu jemi. Unë në Ferizaj 3 e di që shumica për juve edhe kërkoni një vend pune, edhe me drejtë kërkoni, edhe ju takon një vend i punës. Është minimumi që shteti, populli, ky vend du të mi ofru. Po mos të dërzoni. Asnjë e arritur e jona s'ka orë qashle. Shumë sakrificë dash, shumë muni, pesa shumë sfida, por mos të dërzoni ju lutem. Të rrim bashkë, punojmë bashkë, ta bojmë vendin tonë, e të zhvillum, ta bojmë për secilin. Aleanca e trive në Ferizaj, kryetarja e re, nuk e ka lehtë, se ju gjithë keni kërkesa për te. Kryetari juj nuk e ka lehtë, asu se kam lehtë, se balafaqona me kolegët e mi për ditë. Po ju siguroj që e ndjejmë obligimin që e kem ndaj secilit në këtë salë, ndaj njerëzve të këtij vendi. Duke ju thënë edhe një herë, jam optimist që keme mbyll këtë vit me sukses. Ato qëndrimet rreth negocimit me Serbinë, si qani, ne jemi të vetëdijshëm që edhe duhet mençuri, edhe duhet zgjuarësi edhe zotësi, po një gjo po ashtu e dim që s'bën me nguq ato që jom rri. Pra shkuqojmë me e rihap Kosovën, kufit, teritorin, nëse shtohem e rritëm kërkush së kundër, po shkuqojmë me hap për diskutim, për negocim, ato që kemi mrisë është gabim, pra nuk bëhet ajo, kuptohet nëse zerohem, nëse rritëm, nëse na bashkohen, mirë se vinë, këtë shqiptarët kudo që janë, që na njëjem, ama nuk gëzojmë kërqysh me hap për diskutim, për negocim. Sot partit politike, gjitha partit, që jem koalicion, kemë ra dakojt për një rezolut, e cila në nenin e parë, thët, kufit jenë pa negociushëm. Pra, kufit e venit tonë. Ferizaj, une shumë ka mërë mali me folë, shumë ka mërë mali me ju pa, ju falemderit shumë. Faleminderit shumë, kryetaren, kryeministrin e Kosovës, zotëri Ramush Haradinaj, për fjalimin e dhënë. Tani të pranishëm, unë ju ftoj për një koktejl rasti dhe të gjithë juve ju dëshiroj suksese këtu në punën tuaj. Mua më mbetet ju them mirupafshme në takimet tona të ardhshme. Deri atëherë, paqe, fat dhe shumë suksese.